kësaj këtyre e vetë në ata janë të vendosur vetëm në heqin totale të traukës, ndërkohë që ky fundi tashmë është përfshirë totalisht nga flakët në të katër anët e tij, teksa banorët e kanë marrë të vendosur në skenë Princin Orlovski, që ti interpreton. Princin Orlovskin e kam përsëri rivënë.